Lulzim Basha zgjodhi Mitrovicën e Veriut për të uruar festën e pavarësisë. Kryetari i Partisë Demokratike uroi për vjetorin e 111 të pavarësisë nga shtëpia e Saboletinit, bashkë me deputetë dhe nipin e heroit të pavarësisë Gazmend Boletini. Gëzuar 28 nëntorin, gëzuar ditën e pavarësisë së Shqipërisë, ditën e flamurit kombëtar. Sot kemi zgjedhur ta festojmë këtë ditë nga një prej monumenteve më historike të kombit shqiptar, duke nderuar një prej dy izve të mëdhej bashkë me Ismail Bey Vlorën, atin themelues së shtetit shqiptar. Nga kulla e Boletinit, Basha theksoi rolin e Isa Boletinit në pavarësinë e Shqipërisë. Isa Boletini, komandantin e parë ushtarak të shtetit shqiptar, dorën e djathtë ku mbështete Ismail Qemali dhe veprimtarët e tjerë që mundsuan pavarësinë e Shqipërisë. Isa Boletini është një gur i madh në themelin e shtetit shqiptar, në themelin e vetëdijes kombëtare të shqiptarëve. Ai është nga ata gur që mbeten përjetësisht në ndërgjegjen tonë. Basha shtoi se gurët e Boletinit janë një paralajmërim edhe për kundërshtarët e lirisë dhe pavarësisë së kombit, se ato do të jenë aty si garanci e vijimit të identitetit shqiptar në këto troje.